Ne kisha votuar Albin Batirin. Albin Kurti s'po po një spase. Pse? Çka më bëu tjetër, mos e heca. Tash po voli qëndrim tamin personal, kështu jo të partisë ne kisha votuar Albin Batirin. Nëse e kishim propozuar kisha votuar. Vladimir Liuna kishte votu? Cili emër do të votohet nëse propozohet një emër tjetër? Ne presim që të ketë një emër të pranueshëm për gjithë deputetëve. Cili është emri i pranueshëm? Nuk ka emër se nuk na takon neve si partia e tretë që të propozojmë një emër, i takon partisë së parë, tash të shohim se a ka reflektuar edhe ai ka siguruar votat. Kjo është pritja jonë. Zotri Hoxhaj, a është ndaj emër që kish votu PDK-ja për kryetar të parlamentit? Për post propozimit para frak? Edhe jo se Albin Kurti nuk po fal një spasë. Ka përgjigja ju pra. A mund të më dalë veç një sekondë? Jo, çe po pres. Po, edhe jo se Albin Kurti s'po fal një spasë. Pse? Çka më bëu tjetër, mos e heca. Më na kthy përgjigje. Për kryetar të vendit që voton PDK-ja, çka pretni prej seancës së sotme? Për vazhdimin. Ju e dini që në bazë të kushtetutës i takon grupit më të madh parlamentar që të jap propozimin. Grupi më i madh parlamentar nuk ka bërë as përpjekje më të vogël që të kontaktoj grupe tjera parlamentare për ndonjë emër konsensual. Sot nuk ka ndryshuar asgjë dhe nuk ndryshon as vota jonë. Po në ndryshimin e sundimet e LDK-s ka emër për kryeparlamentar që voton. E pse nuk po